Rusia dhe Ukraina ka në arritur një marveshje për shkëmbimin e 200 të burgosurve, zbulo presidenti Turk, Recep Tayyip Erdogan, të hënë në mbrëmje duke folur për rritin televiziv Amerikan PBS. Së shpeti do të bëhet shkëmbimi 200 të burgosurve, si pas marveshje së palve, theksoj Erdogan, dhe vlerësoj se ky është një përparimi rëndësishëm në konfliktin midis Rusis dhe Ukrajinës. Presidenti Turk me gjitha të nuk dha asë një detaj tjetër për marveshin apo të burgosurit që do të ketë të bëj nëse ata do t'jenë ushtarak apo civil. Gjatë intervjistës që dha në Turqisht, si pas Erdogan, i cili u takua me presidentin rus Vladimir Putin javën e kaluar, shefi Kremlinit dëshiron t'ja fund sa më shpejt të jetë mundur kësaj lufte.